Ndryshimi i shpejt i temperaturave mund të rris goditjet në tru. Ndryshimi i shpejt i kushteve të motit, si dhe çrregullimi i temperaturave globale për shkak të ndryshimeve klimatike, kanë një ndikim të rëndësishëm në shëndetin e njerëzve në çdo cep të planetit. Studimi publikuar në revistën Neurology të Akademisë Amerikane të Neurologjisë nuk ka vërtetuar se ndryshimi i klimës është i vetmi parametër që shkakton goditje në tru, por konkludon një korrelacion mes tyre dhe temperaturave ekstreme të regjistruara në nivel global. Studiuesit nga spitali i Jiangya, Universiteti Qendror të Jugut në Kangsha, Kin, analizuan të dhënat nga më shumë se 200 vende që përfshin më shumë se 3 dekada dhe zbuluan se temperaturat më të larta dhe më të ulta nga normalia shoqërohen me vdekje pa aftësi për shkak të goditjeve në tru. Sipas studiuesve, pjesa më e madhe goditjeve ishin për shkak të temperaturave më të ulta se normalia, ndërsa sigurisht që kishte një rritje të goditjeve kur temperaturat ishin më të larta se normalia. Rezultatet megjithatë treguan se Azia Qendrore dhe Afrika kishin përqindjen më të lartë të vdekjeve nga goditjet e lidhura me ndryshimet e klimës. Doktor Quan Cheng, neurolog në spitalin Jiangya dhe një nga autorët e këtij studimi, theksoi se ndryshimet dramatike të temperaturës të regjistruara vitet e fundit kanë ndikuar në shëndetin e njeriu dhe kanë shkaktuar shqetësim të madh. Studimi ynë tregoi se ndryshime të tilla të mëdha në temperaturë mund të rrisin goditjet në tru në mbarbotën, veçanërisht në popullatat e moshuara dhe në zonat me pabarazinë më të mëdha të kujdesit shëndetësor.